Pra një qëmë shtotë presje, shtotë stereo edhe... Ed, ed streaming edhe FM edhe në e, net radio në gjitha rjetet ku jemi në Facebook për live streaming. Mos harroni pronë se keni ndonjë pyetje dërgoni në Facebook edhe me siguri se musafiri do të përgjigjet në atë kapacitetin që ka. Për shembull, për chat London që jemi duke biseduar se sonte kënaësia jonë shumë e madhe është për të kemi musafir, sidomos afariste fam në gjinisë femrore që arrin suksesin edhe ato ëndrat që i kanë bue edhe që kanë punu edhe, edhe që e arrin me thonë me arë aty, me qelë njerë në studio, e pas të ka da dalje edhe një akademi, si kurse Musafiria ja sonë të mene që është këtu, Lena Berisha Bauman, dhe i thoi mene e mirë me rama dhe misë në erë. Mirë rama, falim shumë që me keni fëtuar, më vjanë shumë mirë që të jam këto. <laughs> Ishte krasje, Jona, në të që të arrisim, ta kemi një afariste tonë Shqiptare dhe nga pjesa tjetër, i kem t os t os t u, kemi pasë të tostu, po ta shë kemi ka orë 30 kilometra, oh, Po, oh, po, oh. po. Prej Sande Fjur, prej asaj ku shqiptarët e dinë shumë mirë se është një aeroport, në Torp edhe udhtojnë shpesh për shkupe për Kosovë. E kështu që nëse e morën ndër rrugën më herët për më shkuën në vendlindje, mund më shkuën vizituar Elenën. Më rregullon është se është po na i kanë ditë. Mirë se vjen pak vetulla. Ku nuk është lart kur <laughs> don të mu rregullo diçka sidomos për gjerimin femerore. Ë, do të thonë kemi lene, në të, Lena këtu, Elena është uh, hyrë në salonin, ka do të thonë komplet hyrë në salonin, hyrë në salon me përthyesje për kthem me Lena pak më vonë. Edhe fillon diku në vitin 2019 biznesin edhe uh, normal është nga Kosova. Uh, është rit në norvegji këtu edhe e, kjo na shi pe tregoj mirë po musafir kur i kemi vërtet po në studio kemi dëshirë pra që ta tregojnë ata pak më vet ë për një eksiklopedi në disa sekonda kështu të shkurtë se kush janë çajon dhe prej ka vinë po no ëm nga anën e pesë në Kosovë edhe jam um, me i, i kënga lufta do më thonë ka fundi vitit 98-99, do më thonë i maj me Kosovën, e kam, e kam memoriat prej vitet e para tjetës timë në Kosovë, edhe jam shumë krenare që i kam edhe që më kara me përjetu, se më kanë dimu shumë me atë farë vullnetin adin, që kom, sad si i kam sot si biznismen në Norvegji edhe besoj, besoj që pak e më pak um, unike, do shta prej atë norvegjezëve që e kanë pak atë far ekstra energjinë, se e di që e ma ka hap zoti atë që far dhurat, më ka prur norvegji, më ka lënë me përjetu, me jetu, edhe më ka hap tani këto mundësi të murit këto edhe do thonë e kombinoj atë far me konceptare, me pas familjen këto, me ja, me kombinu Gjithat, shumë plus i ma, shumë. Po mirë që edhe të nështë edhe ajo punë e familje, sepse shqiptarë nuk dërëzorën, kur, jo. kur të jam syni një punë, ne qojë dherinë fundë edhe jemi pozitiv, gjithmonë menojmë Në no edhe me fitu pare, po edhe me prosperu njëtë. E vërtet, e vërtet, po. Tash sot 37 veçare... Hmm. Ja, sa fjor, Super. me familja, kështë. Bravo, bravo. <laughs> Kjo është diçka, me të vërtet, mujë me thokështu për pak vite, se në, jonë shumë vite, po të njëtë në kohë edhe për 24 vite, edhe me arritë për shemë, ose mm. -hmm. ka njështë që ka këtu edhe që kanë linë ose oh. Mm -hmm. që ka ma shumë se të vite. Mm -hmm. Po mirë, e, Lena, ne me ne fillojnë për, për shemë me atë inspirimin edhe atë punën të salonin e, salon e këqel edhe akademin, mm -hmm. e, që shu inspirojnë për shemë për me, për me bo këta, se ka dikush, inspiruat për me qenë mjek, dikush po. eh, advokat e kështu me radhë, mirë po eh, t'i vendose për shkama me shku në këtë drejtim. Qysh po. e rejtë er inspirimit e kjo? Me të regu të gjithmonë, nështë ta e më konë interesu me pak ekstra në beauty, ade në maj mentë si me të regu në nështë ta në 12-12 veqarë, e konë ja akon pas një shumë heret me kështu qysh me ndrejtë vetëlat mame, qysh me ndrejtë halave, me", ad, jo, e konë pas pak ekstra interes, edhe normal e kom kry këtu ato shkollet që janë në obligime në Norvegji eh, unë dhe më parë në skullë, në atë herë në vidë në shkollën sko, eh, e er artit, se thështë, e kam diqka që po më interesan, ne i së artit s'ken në shta, për mua, ba e, kruva, e kryva, e mora diplomen, edhe pas andaj, shku në vitët, e shisha që po më interesan beauty edhe fillova me një profesion, do të thonë ja një, një salkura në vetllat, edhe vetë që kom uh, uh, zhvillu atfar onën e ëm um, ju e um, ytamsmen se po e, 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 e shkollimit tam shko ta, Edhe tashin uh, ku jam un jam si master, atë se kam kryt çat shumë, kam çat shumë eksperiencë, atëherë e pa vaje, erdha tani far punkt kur mendova se tash është koha për me hap diçka që është e imja, kom punu mjaft për të tjerë, oh. duhet me bëu me loni fare E kom një farë në ndjenë që kom qef me, me zhvillu me lo një shaj prej vetës, me zhvillu diska që unë e kom bo, që është, edhe nuk mendoj që veç një, apo tash mendoj shumë me posa, dhe shumë... Pa, um, shumë mirë, kjo i vjen në alë qësit për dhe dhe themelusi, apo themeltare që për grunder, edhe me vazhdullë në zingjirë, yes. hapin e shumë studive tjera. Pa. Pa. E, ne, papar e gjikime si gazetar, ku kam marë në regji, unë i kam po këto femërat nërvegjeze, jo të ati stilit të, të më thënë të Europës për endimore, që regulon shumë e majnë vetën aqë, nivel të më thënë nësi mos bukurinë e saj të, të, të ftyrës, në thënë s'kurse të regulon, ne di me dhe femërat tona të shumë bile, po në krasi me disa qtete tjera, si këtu nërvegjia, ne shenim se ndoshta edhe nuk kanë pas kohë, hmm rregullohen ata mirëmbajnë veten ashtu si mirë. E kjo puna ju në është edhe nomenova atë ajo, kur i ke pasë jo shumë në vend të kapur mas trendit edhe mas modës, ka shtyty të kjo me punë më tepër, që më arrit qëllimin. Sa so kemi ne në altaç që e vizitojnë nga ato klient, klientela ju, që po prej besoj gjithë nacionaliteteve, pa dallime tash. Sa so, më shumë që i vizitojnë ma stej për mi? Uh, po, uh, majoriteti janë në uh, nërvegjese, adin është uh, sigurisht ma sleti me thonin, se dhe është, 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 është sërfërgjë majoriteti i shtetit, është po. nërvegjese, uh, veç kam shumë shqiptare, kam uh, krejti kam me të kalëzu drejt, se sigurisht që edhe i, mi, i, mirë pres të gjithë, edhe në salonin të e më shumë e rëndësishme, me pas respekt për gjithë, edhe mi kuptu, pa dalim, dalim s'ka lidhja, a janë alë kurat, ketë lë uh, atë religiona s'ka lidhje, gjithë duhen me pas njëtën dhe respektorënë, edhe për ata që jena shumë nëjtrale dhe i respektojmë dhe i bojmë të gjithë mundi mirë të nëndë, do shta është konë edhe një prej uh, arsyve që kemë pas sukses, se saloni jemë edhe njëhet si një që ka shumë një atmosferë të mirë, që kur të heshtonë, ndihesh mirë, ndihër që këtu mundesh me pushu, e din që ka me të pas kujdes për ty, edhe të ka me të respektu si mështërije që si tesh, si dhere si tesh. Hmm. hmm. so, o hmm. Kjo është mirë, për përshamë, që e, edhe për ata që nesër për përshamë, me orë, ose vjohën ja, tjetër e e dim pra që e, i mirë pretë dhe do të kalonë shumë një ditë mirë atje, për me regullu ato e, gjitha ato që keni ju hytë të leje, përshamë, që Shqipë alo, jena të me google me gjithë fjallën, me përkëti. <laughs> po mirë, e liku, sa lësh. Me mbajtë e liku. Me mbajtë e liku, që farë bukur. Me Po dhe se ta shëna si <laughs> moshkuj, na... Salon e bukur. Salon e bukuris. Salon <laughs> <laughs> e se... bukuris, me mbajtë e liku. A o që të më për femna, bon edhe moshkuj? Jo, kena dhe moshkuj, që do që ndoshta vetula, që dojnë ndoshta me pak, që adin me regullu pak, pak po, po. Edhe çerpik. Edhe me kurën me ndreç, që do të bëjmë bajt. Nuk i kanë gjithë la çerpik. Se këto mundu mundu të më tush me shku me buse për shkak të promovimit. Na mundu me ndreç vetë të njëjtën kohë se çerpik tona për shkak të jashtë që zvoglu, ti mundu të lëna për shkak pak me na na me na ri. A din se çerpik. Ne se vjen do bëj sponsor, na zë bla me bonci, ne do të çit këto. Se na bona si foshkning skanin era, din edhe mos më çerpik se çerpik. Zbukuron, diçka është është interesant. Alo shtapisim Lenën tani pasi që jemi në energji edhe këto dalojnë klimat për shteteve tjera. Sa e dëmton edhe sa i pengon lekurës klima? Mm, shumë, Shom, se këtu shumë, këtu i ki 4 sezona në një dit. Pa. Në me thonë, mund me janis me verë, atër delë <gjë> storm, e atër pa. janis shri edhe dimër. Në me thonë, është shumë në rënsishme me marë, me marë ato sendën e i baku dhe mi majtë mend edhe me ditë që gjithë mund dush me lull kurën, me e pëshumë po. fukt, që shtojnë me e pëshumë po lak shtil kures, edhe me e mbrojt në daj djelit, se njeri harran që Norvegji na me ndojme se jo këto s'ka edhe nuk, nuk të dëmtor lë kura, ma këtu është pak ekstra, se jena shumë qaq lartë si kure në thonë në botë, si shtetë që shumë dëmëtor lëkura, shumë e nësishme edhe me mbrojt lëkurën nga djeli edhe Tanat këto sallet mirë. Po, rrezet janë shumë më fort të forta. Shumë më të forta. Kështu që sa janë. për shembën tona ku ne përjetojmë me dikon 40 gradë, nëse shkojmë në Saron te Alushi atje. Po, më mm. shumë mund të shmo djeg këtu, në vërtet, nëse smbrohesh korrekt, se për shembull po të në Saron tash mirë, atë nëse mm. është në njëjtën. Mm. So Ta na të sande janë shumë kanë lidhja. Pashtu shemë në mm. kjo se të vjenë një klient në salonin tuaj edhe se ti tha i presim gjithë njëjtë. Po nuk bën ato tretmanet e njëjta, nuk e bën secili si terapinë e njëjtë. Tash ja, ja. për shembull, varet për likurën se ne çajvimi nga venet tona, në venet më e llogarisim mm -hmm. veten si me një likur tropikale. Dhe mund të shpejt zbardhet e në shpejt nxjehet. Po sa për po shembull është puna e kësaj na mirëmbajtjes këtu në njerëzve tan, të asaj terrenit ton që i kemi të dhëut ton atje, pa. Kosovës, Maqedonisë, Shqipërisë. Edhe ata, edhe ata. Do të çak çak kërkojnë ata për shemb për tretmentin e tij. Ah, ë ndoshta jo atë shumë lkura, me tregu drejt, ama thonjet, çerpeket, vetullat, ë edhe pak make-up, ndoshta ma shumë ga... Ma në lukët, ma më do më yes, bje, Po. Në e na pak, do shta kemë ma fatë për lëkurën, e kemë lëkurën shumë më fort, oh. <laughs> që atë ed mm. mm -hmm. po e, e duram pak ekstra. Po mirë, Lena tash për shembull studio El është për, për Lena apo? Po, po e, Lena. Lena edhe Lioneli djali jam e ka emrin, okay. domethën pak double atë. Po shato ekip double atë. Do pak double ja. e ka e ka <laughs> e, ak Akademia El. Çan nuk kupton Akademia për shembull, është shkollë, kurs. O është kurs Akademi. Um, kom pas inspirimin me fillu para, kërë kom hapë studelen, fillim, ama kërë të hapës një biznes njerë me ndonë që mund të krejt me kryo dhe atër e shet që ka qatë shumë pun me zhvillimin e firmës që e kom lom pak me prit dhe tash vitin e kalu e pas që tash e pak ma e, e përgaditur edhe pata inspiracion, se më kontaktojshin, a mund është më në mësu që është po dhe më këmë shkryshin në Instagram, kisha du me thonë njerë që më kontaktojshin, no. dhe thash, ok, në regull, këtë dashruri që ka mune për uh, punën time, thash du no. me hapë, me inspiru tjertë, me jo veç që është me marë kursin, po për gjithat që i di une, kom ja u japë si um,

ke ke keni me nivel aty ku janë ato të pasën, domethënë ke futna atë lagjen e tyre, kështu që ndoshta përfiton më tepër. Po. Edhe po sa ka e huan kjo kompani edhe prej shteta, ke marrë ai mirënjohje diçka, për shembull që Sandefjuri komuna. Ë uh, jam shumë e angazhuar me Sandifjurin si komunë, domethënë në në atë në grinder netvarkes, se sandë po. fjuri është shumë njoftëm për me ju një mu uh, si për një shqip, a, a, a far, far, pa ta që hapin, po, po, edhe që janë tri, edhe që janë tuj, edhe eh, jam e angazhume eh, edhe në netvarket sandë fjurit, në grinder eh, so shumë e nësishme me, me, me të regu vetën aty si po. biznismenë sandë fjurit, si femër, edhe jam e angazhume në globale sandë e globale sandë fjur është në, eh, një netvarket që është edhe për shumë për me nëmu të hujt, edhe me inspirjep, inspiracione, për shamu vajzave të reja, që ndo shta vinë në shtetet tjere, për shtetve tjere, ndo shta që edhe kanë ikë për luftës. E, pra ta jo me nga aty, që munda anë shta unë mjë të regu që nëse është kja një rrugë që ti ki qef, unë e këmë të me të gjithë kontakte, me të, ja, Hmm. Po mirë, e, tash e, akademia edhe edhe studioja, do hmm. të them në Çeki, ajo në të njëjtin vend apo janë dy këtu. Janë edhe një të njëjtin vend, do të themi më ai kurset edhe në studion ta më, sepse është shumë sallon i madh, kam do të them mundësi të dha aty. Edhe jam e, kam bashk punim me Sandefjord Academy, që është ajo është shkollë, do të them edhe aty si mësuese jam e japë edhe aty unë mësimet, për krejtë qka është me lidhe me qërpik edhe me vetula me... Po, e pa, ka interes, ka interes për shemën që të shumën të ajnonë këtë drejtime edhe grotohen, alë të si salisit tashme. Po, ka shumë interes, shumë. Mm. E sa i përket këtë kësaj konkurencës, si që në në puna, ke konkurenta gjithë që të ka, konkurojnë? Ka konkurencë shumë, ka shumë profesionalën këtë, pa, pa, Edhe nuk është konkurrencë ne gjë e keqe. N unë shumë kundra mendoj për konkurrencë, mendoj që është shumë mirë, duhet me bashkëpunu. S'bën -ba asnjëherë mututa të shumë se nëse ti vjen tonë, nëse të pëlqej unë si person që shtrajtoj unë, ti ki marr ton. Nëse të pëlqen ti tjetra shkon, s'ka problem. Njëri duhet me bashkëpunu dhe me e me ndihmën e ana tjetrës, njëri tjetrit e jo me menduat shumë për konkurrencë me pas frikë, sa. Shumë mirë. Yes. Ka mjaftë për gjithë. <laughs> Lena ti tha më herët se ke shumë klientë shqiptare. A ka shumë shqiptar që banojnë në Sandy Fruit për rreth atë parë poshtë gryn komun që është? Apo pa vinë nga Oslo në shtatë të direkt Jo, vinë e ka vinë edhe për Larvikut, vinë ka edhe për Pushgrund që vinë me vërtet. Ë Pitonsbergit, ka edhe shumë shqiptar në Sandefjord. Ë është shumë më duket interesante se në Sandefjord në centrum ku jam aty ku e kam unë në sallonin uh, jam pak jo pak po jam shumë krenare me tregu drejt se veç në atfar arealin ku jam unë um, jam unë studio L shkon pak më larg është uh, Kafka, që është shqiptare, shkon këthe pak më kënej, është fështë tashe, që është shqiptar, shkon të një pak më ndej, është sëbëj, që është shqiptar, mos nështë apë haraj në ikonë, nëse haraj më vjen keq, ama është shumë um, shumë tëftë adin, të e ka biznisin e... Në më thonë, ku ka në nëntorë do joka, ku ka ty, po. ku ka po, apohën nëntor, po. në nëntorë, ku ka yllë ka, në zi... Jo e kene në alëtet në jo, po lullë ne kene që nërton, po nërtonë, Po, kës, ne përshëndesim <laughs> dyt, i përshëndesim për iniciativën. Ata të runin drejt që ytse edhe në fund. shumë mirë. Tash ato në Altat janë hapja sipër atë një shkolla atje. Ne i përshëndesim edhe është shumë mirë që derisa kemi shqiptar, tash mirë duhet të ndjerim me menun pak edhe për ato Gjeneratat e arshme edhe treja po, po, që i keni ju, sashtu. i keni fmit, ashtë mirë të mësojnë. Lena ka mor një libër me vetit, ha do të mësojnë pashme gjallë një Shqipë. Shumë po, durata ma e mirë që ma ka jabë diko shumë, shumë e më ka orënë, fander shumë. po atë e tikzoni edhe mësoni shumë për tine, se janë edhe po, me figura, ilustrative, me njyra, shumë e mirë, është e ka për përsinin. Po. Atere, e, për këthej më shtu, tash e, te, te, te puna e, e beautit, edhe mm -hmm. make-upit edhe, edhe qelpikve a, a mund të gjithë kush me, me në gjithë që pik tash po mendoj e, për shambull për i klientave a ka di kush që me pas në aj allergji ose uh, a mundet me kune damshme për shambull nëse di kush i qeta tu ose po, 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 e vërtet është, ka, ka njerës që nuk e durojnë, ka njerës që kanë mundëm pas allergji, e, për ata i bojme edhe kështu testet para 48 orve, edhe i shkrujme, në, në, i keme aty në booking në faqen tonë, që nëse, ki, nëse je pak sensitiv si person që me ndonë që ki allergjia në tjera type kështu e, trajtime, mundësh me reagu që du më thonë hajde të na, ta bojme një test, e shohem e durojnë ajo, për përgjith, du më thonë, ama prosenti tash se janë shumë qaqë produktet të pa pas çtojm pas të ta po në krahasim me për shembull para 10 15 20 vite kur kam fillu këto sanda tash janë shumë ma të um, allergivendli, që do më thonë kemi shumë pak reakcione të allergjisë. Po mirë, ku mm. e cek produkte të arpë, për e ka furnizohesh me këto produkte? Ka në nërvegja që i prodhën të vetë, apo i si nga jashtë? E, ja. unë i blej, normal, unë i blej këtu në ama janë në firmat të... Jo, Kjæreste med. Lështë ajnë të uh, Poh... ato me kohën. Lështë ajnë të bojmë me kohën tashmë. Jo, jo, jo. Lështë ajnë me kohën tonë. E përdojrë, që ose me në që e fiton një rabat, një shpim atë njërë, ja. lirish banë në reklamë që atë kompanin i produkti që e përdojrë masë shumë të i nuk në vërë është problem. Se dhe zoni radio linj linjes në gjodë për shumë po, radio stacioneve tjerë që i bartë. Pas taj, beso që ndoshta Lena do tjetë mësafirë në radio stacion tjetëra po televizion, se kemë rastin e kur i kemi sa fitoj këto me një anë më dikush tjetër, kështu që janë shoqë një sukses i jonë kjo. Kështu që urojmë të kemi një sukses jetë në misione të tashme, <laughs> më prestigjioze, më privilegje të jetë për, për punën e saj në profesion që e bën. Sidomos në trojet shifolse të na atje se ata ë do të them këtë tjera të harojnë po makeup i beauty sidomos për femrat është mm. prioritet numër 1 e vërtet. Është tash, tash i kam një pyetje për Lenën. Ne me shqiptar tash kem zonë mi përzi pak familjet tona. Ëh, mm -hmm. norvegjez, pakistanez, gjithçka po kemi nga ona edhe shoqënisë, mm -hmm. edhe kur vivojm dorsa dorsma tona po i morëm me, me vete atje. Edhe kur po shkojnë, po thojnë ato me tush nuset e Juve, me ato fistanat e mëdhaja edhe shumë piu vizlon ftyra, shumë po vasi të plastikës. A e polqen, lë a lëtët, a kjo shumë regull që e bajnë a na këtë punën e make-up në mënë make formë? apo e kanë ndoshta vetëm se nuk di edhe unë. Nuk di se ndoshta po mshon diku tani. që <laughs> e lena ta shpjegon më së miri, është në rregull? Në atë ajo do puna e shminkave që përdorin te nadje. Tena. Po. Në rregull, secila ka atë shijen e vet, edhe të na ka çaj shumë ë, çu do në në fara bronsha. Po, që po. mundesh me gjet ato që ta bën kët stil, ato që ta bën atë stil, dikush ka çef më shumë, dikush ka çef më pak, ama tena janë Profes, profesionale kanë dia vele dikte. Pak ekstrem disa herë jo, dhe edhe pak shumë, po, edhe... shum, po vetë duhet më folaj tetën, mm. se ata qesin akllëk, domethënë akllëk është as si që të zbor fytyrën, që as Është akllëk që me, me lugë më Të pëlqej fjala. Jo, po me lugë, kur po qesin nuk po marrin për shkak me qit normal çu gjithë, po me lugë pe mushin, do më thonë, edhe qërpik të ka 2-3 cm, nuk jom i koptush, tar, të bëll, tar, i kuptu që takë për shemblë. Ok, do ta pas të dalë pi trendëve. Jo, pa do shta them shëpse, po di njeri a pido s'pota, shëpë po. Edhe po 40 gradë, edhe të salat kërë po atë 16, i kanë ato klimat që përdojnë tanë ku orë, po edhe fillon një rrë edhe, jo pas ta jo gjitha i regullim. Po, e dyta, neve kemi problem me <laughs> gratë tona, se një dashë të kërë po atë atë një, tash një tretman i tilë, Dush me qup prej paradit e tërë mazit e melon në prezer grunë ati. E, po, ato oh. oh. e kom për se jam drejtë që dhurë në njerë, jam qu shumë herët, jam qu në menë gjesë edhe jam drejtë edhe dhe varë ekstra, di nështë kom pak shumë, ama kom me ndu që që ashtu, ashtu dhe që ashtu. Dë më të jo, nuk mund të jetë në ndonë një një gjaj tjilë, më thonë të shkurë të në atje Jo, nuk ndodhe dhe i përdorim me, Do me thonë, do nuk e ditë ashtë a kluki. Ata ta dush me më stu me zboru. Kërë me po Google s'i kryme mëna. A i përdorim shumë firmat e mirat të make-upet, edhe i kemi trendat më shie shumë. Nërë nevoj me shumë natyrljopend. E që ajo është i mjë. Mosha, të tërë grupë mosha i keni ma shumë. Kërë që i interesohet që t'jetë madhë, dukja t'jetë ma e mirë për momentin që vjen te ju edhe në atë kur rezervojnë ore. Po. Në të pas edhe për mi janë më shumë te tona. E ajo bazohet pak edhe në çështë reklamave në firmen po. tëm, se jam më shumë interesuar ti kam atona në atë se besoj se nëse je shumë re, mm. e, nëse je teenager për shembull që nuk nxka, beauty, po. me natural, e din çka do të thonë beauty, më mirë është po. me kon natyral, më i lon fytyrën çështë ki edhe më koncentrum të sa në të tjera. Domethënë jam ma shumë kom, komfortabel me m, ato që e kanë kalu një farmoshe, që e dinë që ka do me thonë mi hekve, të latë e me ndrejtë që me i botë të e kanë një moshë, kanë paret, s'ka problem, ashtu. e, vajzat shumë të reja, Në është ta si kam si kjëndër atin. Nga ona tjetër kjoj profesion, është i leta, po sa, të në të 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 e keme pasion të e punon këtë, ashtu. dhe me gjithë dëshirë, po ashtu. sa është përshemot nga jo që i dush që jeshtë precizë, A kjo do një herë nga kjo punë që edhe pse lohesh më në fund vendi klient tot kur josim kjo bë. Ah, jo gjithmonë duhesh me konë e koncentruar me 100%, domethën lodhesh. Është një është një profesion që ki mu lodh mbas një dite, për ata duhesh me pas shumë pasion e dashuri se secili klient duhet me kon në 100%. Se çato e knaçt po. po. E nëse s'është i knaçt, nëse të knasht, e kontakton duhesh afet me prudhë, më ja jap 100% atë s'bën. Se gjithmonë gjithmonë mundesh me gabu. Ama qysh reagon mase, kur ka bajsh e qysh e trajtojn mështërin, ajo ja është pak ke qysh zhvillu është si profesional. Po, mm. Uh, a është mirë për shemë me uh, adamtojt ftyra nëse përdor shumë uh, make-up ose uh, qyshtirën ato se spiut i për shemë. Po, për shemë, shemë këto uh, fond, fondation e këto tjera, po. adamtojt po, ftyra për shemë nëse përdor shumë. shumë e rënsishme me pastru para se të shkojsh me flight, më shku me flight me një fytyrë të pastërt, me hek, është më inkë lon lkurën me marr frym. Mm. Ëm, edhe është më rëndësishme me pas për atë lkurçet të shtatë të ty. Uh, do më thonë për ata është mirë me hinë, një salon me fornë, me pytë, me këqy nëse ki naj problem me l'kurën me pytë, që kam për shtatët mu, që mos me i bloku nëse ki probleme, për shumë me lëkurë pa uh, të papastërt, nëse ki pak l'kurën pak matë moshuar, me pytë, që ka të për shtatët ty, ja. Mm. Do më thonë, nuk dëmtohet nëse e heke, nuk i më banë të në kohën, e l'kurën me martë frimë, edhe përdoj produktet që janë të për për fundi. Mm. Mm. Ajo është marrësishme. Ë, Tash për shembull, po kthehem prapë te ajo që e, kjo është do të thonë diçka ekstra që njëri ja çet fytyrës ose mm. vetvetes që më duk më bukur normal është kjo kret. ë po po kurosh pula të çerpik të, so, të kur i çitni çerpik sa gjatë rin ato. Kur duhet të marr mundru ato. Çdo 4 javë, Uh, um, nga njerë mundesh në të pes, ama, ama gjithdo 4 javë indrojmë na vetë në uh, qërpikët si njerës të më tonë është taj syklusi i qërpikëve për ata që nuk rekomandohë me pritë ma shumë se ata kanë me tra ata që kanë pas kohën me ra edhe ki me udokë që me pas ja, jo komplet duke hmm. pak ma keqë për ata hmm. okay. Mm -hmm. Në mështë do katër javë, ju të të ashtë një që e sunë, në? të të më alushë që të janë për ashtë në këtë vizjën e, e qëtë pikve, tuk di që me thonë alushë. Jo, a ko un... fasë, për shamë që i a din si dhëmë. Permanent mi, po, Për shamë i qëtë edhe në më nuk e, ka. Monok nuk, <laughs> nuk, ko, ashtu, <laughs> jo, nuk <a>. ka ashtë, <laughs> va. Si po, s'po <laughs> di se jena të umësut, sa, si po jena të pra. se për flokë e di që i ka, i qëtë flokë të edhe mos i ek, e kaluar domethënë që është ai mbi 60 vjet, domethënë gjë i rinjërosi në flokë i mirëmbajnë. A ke edhe nga ato për shembull që i kanë sallon? Jo, na nuk nuk e a nuk e përdorin punën. Jo, nuk e ar... okay. nuk merr me flokë. E kam me bazuar me në ato që janë kurë dhe biuti, edhe e kam çat shumë kategori brenda atë këtyre kategorive, domethënë ka shumë trajtime brenda tyre që Mm. Mjaft. Bon të tepër, po. Mm. Po. Çfarë do të më pas na kujdes për shkakun tash po foli kështu komplet për e, edhe për moshën për femra. Ë, masi jemi në Norvegji I kemi minus 20 gradë, e duhet me dal me ecë me shku deri në punë ose në trening ose ku do që është e çka duhet me pas na kujdes për shembull e normali kemi ato për buz lipstik ja ato sa nëse janë për kegjiniat oh. edhe diçka tjetër që bës me na kërsi të ftyra ose se mandej po vogën oh. si po vadim na kur po po kur po ecim oh duhet me pas një krem që është um që ka shumë fukt, që është gati si këto që i thonë këta nërvegjes kylle krem, adent, yeah. Oh. në më thonë mund është me blenë barnatore, mund është me blenë një klinikë si kur të onë, një krem që i jep një mbrojtje lëkurës tonë në këtë ko, se me dë vërtet që përthu të bus, tash, po shama, të qahët, pisë përta përta. Që edhe busë për shamo oh. zakonisht të qahën edhe. A mund të kalohet në dënit? diagnoz kjo puna e këtyre për shemë, në qovë çon ato me kalu për shembull ndonjë prej tij diagnozave që janë këtu kjo si thonë këto psiarësi si sa që është puna po, kësaj na po. ato janë me... smundje më shumë autoimune do me thon ma shum të thonë po. ato shkojnë më shumë brenda të trupit ë besoj që nëse nuk i trajton lëkurën të kalojnë, kalojnë ashtu po. a mënyrë se kanë ato uh, janë kanë shumë uh, uh, dim çysh më po. trajtu kemi shumë produkte uh, edhe dim kur nuk dina edhe çojmë i, i thojmë po. ashtu te mjeku do të thonë nuk nuk e kaloj me atfar më qërë limitin për sa gjërave që si dimi. Po, kemë respekt për ato. Që ato që i dimi, rusa, se a atu kemi shumë që të në për ato tjera që si dimi, shkëm të mjeku, po, E po mirë, do të thonë çfarë ishte më e mira që që u njoftuam me një avariste, sidomos për beauty që e, tash e dim që motrat, gratë, të gjitha ato që kemi dashnorët e sen, ato e kanë pri, e, mandena vin të tjera tash e kemi Lenën, e mundin me komunikuar në, në, Instagram, në pa, po, gjitha rrjetet sociale. Po edhe e të njëtën një një ko, me siguri se Elena pregatit edhe një workshop ose një seminar mini, seminar për vetëm për shqiptarit, kemi edhe oh, Benzin, edhe salën. Kjo është ide si e mi, për shemë, se kanë oh, qëpë me okay. dhe gjume, po, e të njëtën një ko, ki edhe produkte, për shemë, që oh. shetën në klinikë edhe okay. mund është mjë të edhe qa me përdojë, qa mësë me përdojë. E kjo është ajo ma e mira që si, si ne, si Radio Lindje, e, e, kemi dëshime për më bu, për shemë, tjera, për shembull që me nis biznesin e keni ëndër, nëse nëse nuk dinë çysh e ki lenën, për shembull kontaktoje edhe në një tjetër kohë, edhe ndihmon edhe të drejton në cilën e, drejtim më shku edhe çamë bu. Ë për fund e, kisha pas dëshirë për shembull me ditë me na tregu diçka për gjinin femërorë normal mm -hmm. sa i përket me upit dhe çka pas kujdes mas shum, tipë, shi, më shumë ti për shkak të mos më tranu kret atë po që tash më është më shit më lug çka pas kujdes mos është shumë ransish, me me gjithmon, e rëndësishme me kon gjithmonë te, mos me hup atë identitetin e ftyrës tonda, që gjithmonë kur të vinë nëse dojmë ndrejt vetë latë qërpik të lkurën, ok, uh, gjithmonë me ndojë qësh për duket uh, kjo femër mm. ose kjo person për para, që mos me e uh, mos më shku uh, çaç larg pe identitetit kësë, uh, të personit, po vetëm me e hishu pak, po më prapë se prapë natyrale dhe ajo që je ti. Është shumë e rëndësishme për mua. Mm. Mm. E po kjo është me të vërtet kërësi e shumë e mirë edhe okay. madhe edhe ku nga tregove dhe me thonë kjo është ajo rëndësia ma e identitetin e, jo që shki linë po ashtu që shjese për shambull më nështë edhe me tudikon, nëse qëtë shumë <laughs> e të njesër më për shambull nuk, nuk njesë ku e kjo është me shumë rëndësi musë të trano kur gjësë është mirë që pran, xashtë, dhe me thon, ma e të pronë që ashtu që ashtu Falënderit shumë, ne të rëmë suksese, se me siguri do shqime dhe herave të në marrë me. Falënderit shumë, dhe nga ona ime, këto që ishim bashkë, alush edhe ishte një program i kanë shumë, edhe na si me shkujtë, si gjemë sumë në <laughs> qka, edhe o kësaj më mirë mbajtjes likurës, si <laughs> do edhe këshila që ne edha kja është mërë shumë e mirë dhe a kene shqiptartë si një këshiltarët mirë në talmen lejnë edhe për programit tonë, po ja që aluqë një propozim nga ona tjetër ta ta organizon edhe ndoshta në, një mini kurs apo po diçka kështu. Shumë i dhënë. Ju jeni mund ta gjeni më në Instagram edhe në oh. bashkë Facebook, por edhe është pas mirë shkon në studinë e saj atje dhe konsultoni drejt për drejt atje Instagram atyde. me emrin Tam po. Lena Berisha Pauman, mundeni më shkruaj, nuk ka problem. Çe keni dëshira, çe keni ide, keni çef stinë çysh, kam ju ndihmë, s'ka problem, hmm. hec me gjithë çef. Shumë faleminderit, shumë sukses. <laughs> faleminderit shumë për juve. Gjithashtu faleminderit.